Jemi në transmetim të drejt për drejt sërish shikues të nderuar. News 24 ka shkuar këtë të shtunë në parkun arkeologjik të Apollonisë për të parë nga afër dëmtimin e dy kolonave të fasadës të fontanës monumentale atje. Sipas drejtoreshës të parku, dëmtimi ka ndodhur gjatë periudhës së izolimit dhe kjo çështje është referuar në polici dhe ministri. Gazetari Ervis Kuçi ndodhet në vendin ku është konstatuar edhe dëmtimi për të na njohur për më tepër detaje. Ervis, të përshëndes. Përshëndetje, ndodhemi pikërisht në Apollonisë, në parkun arkeologjik të Apollonisë, aty ku siç duket edhe nga pamjet e siguruara nga operatori Ilvisa Liaj, janë dëmtuar dy kolona të fasadës së fontanës monumentale të Apollonisë, që ka sipas drejtueses së parkut arkeologjik të Apollonisë dhe Byllis Tornela Dyrmisha janë dëmtuar gjatë periudhës së izolimit për shkak të COVID-19. Mësohet se kolonat janë gjetur të kryera në datën 13 prill, çka ka bërë që fill pas kësaj zyrja e administrimit koordinimit fasheve arkeologjike të Apollonisë dhe Byllisit ka lajmëruar edhe Ministrinë e Kulturës dhe gjithë organet përkatëse, duke bërë më pas edhe denoncimin në policinë e Fierit. Mësohet se ekspertët sa punit kanë ngritur më një herë brenda një ngjarje, duke bërë të mundur edhe dokumentimin e kësaj ngjarje për të referuar më pas atë në prokurori. Në një prononcim për News 24, drejtoresha e parkut arkeologjik Tornela Dyrmisha ka deklaruar, ka detajuar gjithçka ka ndodhur në këtë pikë të Apollonisë, e cila duhet thënë se është larg asaj pikës kryesore në Apollonia, ajo që vizitohet kryesisht nga turistët e huaj dhe vendas, për të mbritur deri këtu duhet rreth 30 minuta të ecësh në ecje në këmbë për të parë nga afër se çfarë ka ndodhur. Këto janë pamjet e siguruara, ndërkaq që mund të ndjekim edhe prononcimin e drejtoreshës së parkut arkeologjik të Apollonisë, zonjë Dyrmishaj. E vërteta është fare thjesht, është dëmtuar një monument nga një akt vandalizëm, është dëmtuar gjatë periudhës së mbylljes totale që u bë në territorin e Shqipërisë dhe pikërisht në muajin prill. Njëkohësisht, në momentin që ne konstatuam dëmtimin që është bërë gjatë fundjavës së mbylljes totale, kemi bërë dhe denoncimin polici, ku policia ka ardhur pikërisht atë ditë, ka bërë verifikimet në teren, është marrë të gjitha të dhënat për hetimin dhe njëkohësisht është kaluar çështja edhe në prokurorinë e qytetit të Fierit. Njëkohësisht nga ana jonë është bërë edhe të gjithë dokumentacioni përkatës, proces verbale, raportet dhe pastaj u realizua dhe projekti i ndërhyrjes në monument për ta rikthyer përsëri në gjendjen që ishte. U çua ky raport dhe ky projekt Ministrisë së Kulturës dhe Institutit të Monumenteve, që janë dy institutet, ose të themi institucionet përgjegjëse për parkun arkeologjik të Apollonisë, ku u kalua ky raport dhe ky projekt i ndërhyrjes, u miratua dhe njëkohësisht ne presim këtë javë që të fillojmë punën në këtë monument. Pra, e gjithë situata tani është në dorë të forcave të rendit, pra të policisë së shtetit dhe prokurorisë, e cila po vazhdon hetimet. Çfarë është dëmtuar konkretisht? Konkretisht është dëmtuar monumenti i Nimfeut, i cili është një çezëm monumentale që ndodhet në periferi të themit të qytetit antik të Apollonisë dhe nga manastiri ku ne ndodhemi, ka një largësi relativisht të largët, është i distancuar goxha dhe ndodhet pak jashtë qendrës monumentale të qytetit Apollonisë. Pak ditë më parë në Apollonië është zhvilluar edhe një takim pjesë e cili ka qenë ministra e kulturës. A e ka parë nga afër ministra dëmtimin e bërë në këtë? Atëherë, aktiviteti që është organizuar ka qenë task forca e turizmit. Pra që ishte një veprimtari ose një takim pune i dy ministrive, Ministrisë së Turizmit dhe Ministrisë së Kulturës, që zhvillohet çdo vit në ambientet e prefekturës ose në ambientet ndryshme që kanë lidhje me turizmin. Këtë radhë u zgjodh pikërisht Parku Arkeologjik i Apollonisë, ku përcaktuan gjithë masat që do merren në këtë sezon, por njëkohësisht edhe shpallja e ndryshimeve që janë bërë në tarifimet e Apollonisë dhe jo vetëm, por të gjithë siteve, muzet, kombëtar në Shqipëri. Ministrja ka vizituar gjithë sitin, sigurisht do me thënë që është normale që të vijet në dijeni për çfarë ndodh në teritor. E ka parë nga afër dëmtimin e kryer?
Dëmtimin e kanë parë ekspertët. Nuk mund të vej ministrat të shikoj dëmtimin. Sa ka shkuar vlera e këtij dëmtimi? Sa shkon vlera e dëmtimit që është kryer? Këtë do ta bëjmë më vonë. Sa është dëmi? Dëmi është tani tek ndërhyrja që ne do bëjmë. Ky është preventiv. Sa po e thash? Që ndërhyrja do nisi një javë më vonë. Edhe presidenti Ilir Meta reagoi dje në lidhje me dëmtimin e parkut arkeologjik të Apollonisë. Meta shpreh se ndihet thellësisht i tronditur nga kjo ngjarje, duke shtuar se duhet menjëherë që të nisin hetimet dhe të gjenden autorët. Thellësisht i tronditur nga kjo ngjarje tepër e rënd, apeloi me forcë nisjen e një hetimi të menjëhershëm dhe vënien para përgjegjësive ligjore të autorëve dhe frymëzuesve të tyre, të cilët duhet të marrin një dënim shembullor. Çdo sulm ndaj trashëgimisë dhe vlerave tona kombëtare, sikundër ndodhi edhe me shembjen e teatrit kombëtar, është sulm i drejtpërdrejt ndaj identitetit ton kombëtar. Presidenti bëri thirrje për nisjen pas varritje të projektit të restaurimit dhe forcimin e masave për mbrojtjen e monumenteve të kulturës në të gjithë vendin, pasi barbaria dhe talebanizmi nuk kanë vend në shoqërinë tonë, u shpreh kreu i Republikës.